Je përre nga ty ku je. Ora Andi, s'ka mos mos unë manipulo se ke kundërshtare, hidhe. Ui, ui, ui. Ui. O, si u përre. O, sa e bukur i përre. Zoje, zoje. Me që e kishe lënë flokët pak të erë, tani u bërë bjonde. Jo, u si lava me këtë, arsye. Që ti ruaj për në emision. Sërish rrava Andit. Andi, do na zbulosh cila është e vërteta e ndarjes tënde me Melisën ose Viola zgjedh sërish. Bjonde, më i të shkon bjondja, çke? Andi, ne tani e dim nëse ti na gënjen. Edhe nëse i bën bisht përgjigjes, kështu që. Jo, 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 më do të rrugë vërtetë. Se më ndatë, Mara, që ndodhe? Më ndamë se kishëm shumë kohë që zjeshim edhe... Po për qa zjeshit? Për budalishe nga më të ndryshmet, nga një fjallë goje. Sherry fundit për qa ishte? Për një fjallë goje. Që ndatë? Një pytje, jo shta. Në më dhenë... Denisa. File dikë për një fjallë goje? Në Denisa. Për një fjallë goje. Të lajo. O Viola s'leon me përpyket të mojë. Me këtë flisë më. Ishte diçka e tjilë këshu. Po s'ka problem se... Po do të naja parësue pra ta kuptojmë se... Ishte... Uzum për një fjallë gojët. Një vitë rrës për shëmu të zjesht të rrën dit, i lë punë të tua ambasdore, lë gjërë dhe tua personale ambasdore. Po për qëfar zjeshtë? Dhe ba gjërë për zonë kërë, pak logari do japësht? Jo, nuk është punë të logaria. Momentin që lidhja për toksike është më mirë të mbaroj në të mirë në të dyve. Kjo është përgjigja. E bëm të dy. Nuk përgjigjesh. Po një person bëhet në dy. Ka ndo pak pendes tani për ndarjen, apo? Ishte i tek pytjet e tjetra. Ja quajmë, ja quajmë të plotësuar. 20 pik i mori. Viola Radha për ty.